Tani do bëjmë analizën e kriptos, do flasim për Bitcoin dhe Ethereum, shikojmë dhe situatën e përgjithshme të tregut. Situata është mikse, por këto dy ditë të fundit kemi pasur një shitje mbas ritestimit të zonës 93-95.000, edhe mund të vazhdojmë ndoshta për një ulje pak më thellë, dhe besoj për shumicën nga ju është një situatë delikate sepse mund të tërheqë gjithë altcoinsat për poshtë. E mulojmë tani shumë shpejt Bitcoinin, do flasim dhe për Ethereum. Ja ku keni Bitcoinin këtu, keni Bitcoinin të kjo zona e 89.000, kemi pasur një moment që ka bërë një higher low, higher high, por është shry lëvizja te kjo zonë dhe po shikojmë shenja që mund vazhdojmë ndoshta për një double bottom, është për të parë situata. Këtu kam vizuar në një shenjë vertikale ku është Bitcoini, kur do jetë norma e interesit, dhe mund të qëndroj që vazhdojmë dhe për lart. Por për momentin po duket sikur do vazhdojmë për poshtë, mund të bëjmë një testim të kësaj zone 86, ndoshta dhe pak më thellë, dhe të rindërtohet struktura e tregut mbas normave e interesit. Kjo do ishte ideale për tregun, dhe për mu ka qenë gjithmonë ideale situata që shkojmë deri te 85 prapë dhe strukturohemi këtu për një akumulim dhe pastaj për një lëvizje për më lart. Kemi rezistencë te 197, 101, 102 dhe pastaj 108. Pa u thy 97 nuk kemi aktualisht një trend për lart dhe duhet kemi shumë kujdes për ndonjë tregtim për lart. Duhet muloj dhe Ethereum këtu. Kjo pak a shumë përfshin gjithë altcoinsat. Ethereum është pak më mirë, është zona që edhe mund të thy për lart këto ditë, po mbajti këtu mund të thy për lart strukturën dhe pastaj të filloj para normave e interesit data 10 lëvizja, thyrën e strukturës. Unë du të thy 3200 për një lëvizje për më lart, idealja prap qëndron e lidhur si me Bitcoinin për një dip pak më thellë. Ky dip mund vi nga një rritje të bondit 10 vjeçar që kem mbuluar, do ta mbuloj pak më vonë, dhe një ulje, një rritje të dollarit dhe një ulje të S&P-s, rritje të VIX-it, ulje të Nasdaqut. Çdo gjë lidhet dhe bëhet të temi një kërkesë për siguri në treg, duke bler bondet dhe dollarin, dhe shitje të aseteve më të rrezikshme. Dipit ishte perfekt dhe ristrukturimi të kjo zona te 2600 ishte më ideale për tregun dhe ishte gjë më e mirë që mund të ndodhi për ju që doni një val për lart, edhe pse ndoshta nuk duket sikur duhet jetë, struktura nuk është e duhur për një val serioze pa një konsolidim të mirë. Ka që kisha për segmentin e kriptos,